First of all, thank you so much for Pikësëpari, faleminderit shumë being all here që jeni të gjithë këtu. As friends, as builders of Si miq, bridges, si as ndërtues keepers of urash, memory, si rojtar të kujtimeve, si bashkudhëtar në këtë tokë. Let me start by saying Më lejoni ta nis duke thënë se për mua personalisht është një moment fantastik, it is sepse a long time qysh prej shumë kohësh I'm looking forward for kam this kohë pra që flas e që pres me padurim find some space and që kjo nismë të gjej hapësirë e të nis të gjalloj. Today we gather in this Sot jemi mbledhur në këtë ground once vend që shaped by dikur harsh language of formësohej nga gjuha e ashpër e urdhrave e place where da divizioneve të kazermave ushtarake, një vend ku uniformiteti marshonte shumë më fort se sa uniteti. Making a transformation Dhe ku thanks to the talent of Kengo Kuma. Po bëjmë një transformim fal talentit të Kengo Kumas dhe këmbënguljes së Fondit Shqiptar të Zhvillimit. Me shpresë së shpejti do të kemi mundësi që space ta hapim këtë for purposes ta çelim këtë hapësirë për një qëllim krejt të ndryshëm e për aktivitete krejt të tjera për njerëz krijues, të talentuar e për këdo që na viziton e kërkon share this space.